që ke krimi nuk ka bo në Kosovë, nëse ka bo, e ka bo luftën e pasë, luftën e drejtë, me Serbi, ka luftu kuna Serbise, jo kuna feve, e kuna katolikve, përshamë, së kur kam thonë se e vala jo katolikve, nuk ka, kur farë bazë, nuk ka shte vërteta, se shka thuj njerës, e shka fullet, gjykota speciale nuk në ka arë mirë hish, si i ka marë ta, se është problemi se gjykota speciale është të bëjnë në bashkëpunim me Serbi, me njerës e Serbis, me shpijuna, me qësi sene. Kur e ke marë? Nuk më kohar mirë heshtë, asë nuk më vjen mirë. Nuk më vjen mirë, edhe jam i gachëm gjithë ditë, sëtë më fillu protesta, shka do të bëhet, jam i gachëm më konë masinme. Për gjithë sen. Se nuk në kohar mirë heshtë se shka do bëhet gjykota speciale. Gjykota speciale, më thomë në të përdi se ashtë në gjykota speciale, jam gjenje më shku. Edhe më vjen, jam gjenje më shku, dhe mi dojnë ka pjestarve të qëkes, mi dojnë ka kajtinve të kajt luftës, shkajnë konë ushtarë të qëkes. Për këta dhe shkisha më mëllonë se nuk e një të bo mirë, edhe nuk është kjo e drejtë, mi marë pjesarë të qekes, mi mshelë në përbuzhje, në për gjukata më pedotë. Qysh mundet gjukata speciale për shemër me marë, ta shpe marë shemëll, njësë ose mësë me remë shahatinin, kër i ka vlasë të Evropë luft, a i me dikana ka ndosh me luftu, a nuk ka luftu me shqiptarë, pa i zori e ka qitë më hinë luft, gjdo shqiptarë. Gjdo shqiptarë ka qitë zori më hinë luft. Une kam fakte dhe dëshmi për para lufte, për para lufte, me mija herë shkit, ma kanë maltretu babën, na kanë maltretu neve si thmi, shmosi na kanë bo neve. Sot e kanë babën, prej lufte e kanë bramën e babën, mytën prej shkive. Me ditë e me natë nuk na kanë lanë, po ditë shkit, shka na kanë bo ata neve. Edhe na, kur sanë që kemë bo, shka i shdash me bo, halaktin me i shdash me bo. Sanë tas, nas që kemë bo shkive, shka i shdash me bo, me bo. A i në ndje i fynë për i këtyre deklarata? Po, ma normal që jam një edhe njëna gjithmonë.